Nëna besonte se vajza e saj 6 muajshe ishte sigurt në qerdhe, derisa pa një foto të saj duke fjetur. Qerdhja duhet të jetë një vend ku prindërit mund t'i lënë fëmijët e tyre në një mjedis të sigurt, pa frikë nga dëmtimi ose rreziku, një vend ku prisni që njerëzit që ju lini për t'u kujdesur, t'u japin atyre të njëjtën dashuri që do t'u jepni t'ju. Të paktën, kjo është ajo për të cilën ne të gjithë shpresojmë. Megjithatë, ndonjëherë ajo që ne presim dhe ajo që ndodh në të vërtetë është shumë e ndryshme. Duke shkaktuar gjëra, po aq të frikshme, sa ajo që do të tregojmë në këtë histori. Dree dhe Jones ishin një çift i ri martuar nga Central Kansas, që jetonin me vajzën e tyre 6 muajshe, Aurora. Dree ishte një avokate e re specializuar në të drejtat e njeriut, ndërsa burri i saj punonte si kontabilist për një kompani të madhe ushqimore në zonë. Ata ishin një çift krejtësisht normal me një jetë të zakonshme, të qetë që nuk dallohej nga të tjerët. Historia e tyre nuk do të kishte qenë asgjë e veçantë dhe ne nuk do të kishim nevojë ta tregonim kurrë nëse nuk do të ishte për ngjarjen e çuditshme dhe shqetësuese që u duhej të kalonin këta prindër për herë të parë me vajzën e tyre të porsalindur. Një aksident fatkeq që mund të kishte përfunduar në tragjedi, po të mos kishte qenë masa e shpejtë e autoriteteve dhe protesta e fushata sensibilizuese të përpasshme të çiftit në nivel kombëtar. Dree dhe Jonathan u takuan në Universitetin e Kansasit, ndërsa Jonathan po përfundonte doktoraturën e tij në ekonominë e biznesit ndërkombëtar dhe Dree ishte një studente në shkollën juridike. Të dy ishin studentë të zgjuar që shkëlqyen në profesionet e tyre përkatëse, ndanin të njëjtat vlera dhe aspironin të njëjtat gjëra në jetë. Të kishin karrierë të suksesshme, të martoheshin dhe të krijonin familje. Kjo është arsyeja pse kur u takuan, ata e dinin se ishin të destinuar të ishin bashkë. Ata madje kishin të njëjtat shije në ushqime dhe argëtim, kështu që nuk kishte asgjë për të cilën nuk mund të pajtoheshin. Kështu kur vetëm një vit e gjysmë pasi u takuan, u njoftuan të gjithëve se po martoheshin, askush nuk u befasua. Ndoshta ishin shumë të vegjël për të ndërmarrë një hap kaq të rëndësishëm, por nuk ju duk kështu. Pas dasmës së tyre, një ceremonie të vogël fetare me pak më shumë se 40 të ftuar, Dree dhe Jonathan blen një shtëpi të bukur në qendër të Kansasit. Lloji shtëpisë ku çdo familje amerikane me fëmijë do të dëshironte të jetonte. Jeta e tyre e re si burre grua filloi si një përrallë e vërtet. Jonathan siguroi një punë të mirë si kontabilist për një kompani të madhe, ndërsa gruaja e tij u bë një avokate e respektuar që luftonte për të mbrojtur ata në nevojë. Megjithatë, ata e dinin se duhet ta bënin lidhjen e tyre një hap më tej dhe të përmbushnin një tjetër nga ëndrat e tyre të mëdha, të bëheshin prindër. Nuk kaloi shumë kohë që dëshira e tyre për të bërë prindër u realizua. Vetëm 4 muaj pas bisedës me disë njëri tjetrit, Dree njoftoi burrin e saj se ishte 3 javë shtatzën. Çifti u lumturua shumë për lajmin dhe nxituan të përgatisnin gjithçka për ardhjën e antarit të ri në familje. Dree pati një shtatzani vërtet të lehtë, gjë që e lejoi të bënte një jetë praktikisht normale, pothuajse deri në muajin e fundit të shtatzanisë. Ajo nuk pushoi së punuari në punë, në zyrë, derisa mjekët i rekomanduan që të pushonte për të përballuar javët e fundit. Megjithatë, në momentin e lindjes, Dree kishte më të vështirë të ndalonte të qeni produktive se sa mund të pritej për një nën të re, dhe burri i saj u desh të lutej që të pushonte derisa vajza e tyre të linte. Jonathan ju lut gruas së tij me një ton të caktuar qortimi për aftësinë e saj për t'i dhënë përparësi mirëqenies së saj dhe të fëmijës që do të lindte. Zonja Jonas, përfundimisht, u bind dhe vetëm 2 javë më vonë, ata mirëpritën me gëzim vajzën e tyre Aurora. Lindja ishte perfekte dhe vajza lindi në gjendje të mirë. Ajo ishte një foshnjë e bukur me sy të errët dhe flok kaçurela që prindërit u dashuruan që në momentin e parë që e takuan. Muajt e parë si prindër për herë të parë, megjithatë, nuk ishin aq të lehtë sa menduan dhe shkaktuan krizën e tyre të parë martësore. Aurora kishte shumë dhimbje barku që e bënte mos flinte mirë gjatë natës. Ajo nuk pushonte së qari dhe kjo e bënte Dreen dhe burrin e saj të lodhur çdo ditë dhe çdo natë, pa energji për të përballuar detyrimet e tyre përkatëse. Nuk mund të vazhdojmë kështu i dashur, duhet të flem pak. Është e qartë se kjo çështje prindërimi nuk po ecën aq mirë sa menduan fillimisht dhe ne duhet të pranojmë se ka ardhur koha për të kërkuar ndihmë. Duhet ta çojmë fëmijën në një çerdhe.
John ja propozoi këtë gruas e ti me shpresën për të gjetur një zgjidhje që do t'i lejon të ata të ribalansonin jetën e tyre. Në fillim, gruaja e ti nuk pranoj të alin të fëmijë në qerdhe, por pas i duroj dhe dy javë pa gjumë, Dri ishte pajtuar me fakti sa ta kishe nevoj urgjente për ndim. Në regull, zemër, ne do t'a qojmë fëmijë në qerdhe, por ajo do të qëndroj vetëm për disa orë, ajsa për të pushuar si ç'duhet. Pastaj do t'a marrë dhe do t'a mbaj unë, do të kujdesem për të. Çfarë mendon? I sugjeroi burrit të saj, ndërsa po hanin mëngjes pas një nate tjetër të gjatë pa gjumë. Sigurisht, burri i saj pranoi planin e gruas së tij dhe nuk kundërshtoi asnjë nga kushtet e saj. Çifti vendosi ta linte Aurorën e vogël në një qerdhe aty pranë, vetëm 20 minuta larg shtëpisë, për të cilën kishin marrë rekomandime pozitive dhe duke se plotësonte të gjitha standardet e vendosura të sigurisë dhe pastërtisë. Fatkeqësisht, ata së shpeti do të zbulonin se asnjë nga këto nuk ishte e vërtetë. Gjatë dy muajve të parë të marrjes së foshnjës në qerdhe, gjithçka duke se po shkonte mirë dhe çifti ishte shumë mirënjohës që mund të pushonte siç duhet dhe të kalonin më shumë kohë vetëm. Fatkeqësisht, vetëm 3 muaj pasi çuan Aurorën në qerdhe, lumturia e çiftit u kthye në ankth dhe paqja që ata kishin dëshiruar u zhduk me një telefonat të vetme. Gjithçka ndodhi në prill 2018. Kur Dri Jones mori një telefonat misterioze nga Departamenti Fëmijëve dhe Familjeve në Kansas, duke informuar ata se kishin marrë disa foto të foshnjave të mbështjella me thas gjumi nga qendrat e kujdesit ditor. Një nga qertet e raportuara përmes atyre fotove ishte vendi ku ata kishin lënë vajzën e tyre. Atyre u tha se kishin një foto shumë shqetësuese të vajzës së tyre 6 muajshe Aurora, e cila ishte në qerdhe në atë kohë dhe se duhet të vinin shpejt në zyrë për të konfirmuar nëse ishte foshnja e tyre. Ne kemi arsye të besojmë se vajza juaj dhe fëmijët e tjerë që kujdesen në të njëjtën qerdhe janë në rrezik të madh. Ju lutem, ejani në zyrat tona sa më shpejt që të mundeni për të konfirmuar që foshnja në foto është vajza juaj. Ne kemi nevojë për prindërit, dëshminë e tyre për të ecur përpara me hetim, i tha agenti zonjës Jones. Në zërin agentit ishte evidente urgjenca për të zgjidhur sa më parë çështjen. Dri ndjeu se i ndaloi zemra pasi mbylli telefonatën. Ajo dhe burri i saj morën makinën dhe shkuan me shpejtësi drejt zyrave. Aty frika e saj më e keqe u realizua teksa pa një vajzë të vogël në një nga fotot që mbante inspektori. Doli se një nga punonjësit e reja të qerdhes kishte raportuar se vajza e saj mes shumë fëmijëve të tjerë ishte vendosur në një çantë gjumi me fytyrë poshtë, me një çantë të tërhequr fort dhe një shirit për koke. Mesa duket, qertja kishte punësuar kohët e fundit punonjës të rinj, të cilët nuk ishin gjithmonë të kualifikuar për të kujdesur për fëmijët kaq të vegjël. Madje disa prej tyre nuk ishin kryer asnjë trajnim për të qenë në krye të fëmijëve, gjë që ishte në kundërshtim me ligjin. Qendra e kujdesit ditor nuk ishte munduar të kontrollonte kualifikimet e stafit të tyre të ri. Për fat të mirë, një nga punëtorët më të vjetra e kishte kuptuar se çfarë po ndodhte dhe nuk ishte frikë të lajmëronte autoritetet për atë që kishte parë. Pasi konfirmuan se foshnja në foto ishte Aurora, prindërit e hoqën menjëherë vajzën e tyre të vogël nga kopshti dhe bën ankesën e tyre kundër qendrës. Megjithatë, ata nuk ishin të vetmit që morën një telefonat alarmante atë javë. Deri në 20 qendra të tjera të kujdesit ditor u zbuluan se kishin fëmijë të lidhur në të njëjtën mënyrë si vajza e tyre, duke i keq trajtuar. Rasti u shndërrua në një skandal të vërtet dhe lajmi për fëmijët e lidhur në thas gjumi u shfaq shumë shpejt në të gjitha mediat vendese. Dri pranoi të jepte një intervistë për Action News 41, në të cilën ajo shpjegoi se si ndihej për atë që po ndodhte në qerdhe dhe rëndësinë e marrjes së masave të menjëhershme për të mbrojtur foshnjat. Nga ana e saj, zonja Dri nuk pushoi përpjekjet për të bindur autoritetet rregullatore për të ndryshuar legjislacionin aktual për të garantuar siguri dhe mirëqenien e fëmijëve në qerdhe. Lufta e saj fitoi vëmendje virale në mediat sociale, duke grumbulluar qindra mirëndjekës që e mbështetën dhe vlerësuan guximin e saj për të folur kundër një sistemi jo efikas. Guximi që ajo tregoi për të garantuar sigurinë e vajzës së saj dhe të shumë foshnjëve të tjera të besuara në kujdesin e të huajve është një dëshmi ekzistencës së drejtësisë. A ju pëlqeu kjo histori prekëse dhe befasuese? Nëse po, ju ftojmë të na lini një koment duke shprehur mendimin tuaj.